Gjdo kryes që në botë frymon Për më shumë se një vit, namazin e bajramit e falen në masat të kufizuara. Këtë të martë, besimtarit musliman kanë mundësi që këtë rrit fetar ta krye në përgjamia në masë më të madhe. E kjo, si pas mëftiu të Kosovës, e bën akoma më të veçantë këtë ditë. Edhe më madhështore festën e kurban bajramit të si vjen, e bën lirimi i masave anti-covid, a në veçanti prani e mërgatë të son, që e begaton fesën dhe e forcon institucionin e familjes. Në prak të fesës së kurban Bajramit, kreu i bashkësis islame uroj të gjithë besimtarët, ashtu si që dhe zakoni. Këtë adresim, mëftio shvizoj edhe për të solidarizuar me personat që humbën jetën si pasoj e vërshimeve në shtetet evropiane. Leoni që në prak të fesës së kurban Bajramit në ditën Arafatit të shprejë dhe më shurin ti me të thellë për viktimat që humben jetën ka përmbytjet në shtetet mike, Gjermani, Belgjika, Kaustrije, Turqi, si dhe solidaritetin tonë me familjarit e tyre, duke lutur zotin e madhërishem që sa me parë të stabilizohet gjendja e kryuar. I pari i bikut, gjithashtu bëri thirje që gjatë ditës së bajramit të respektohen masat kundër COVID-19 të paraparan nga Institutit Shëndetit Publik.